nga krimtaria ime, kështu flas, me plot kuptimin, ajo që ka qenë në letër, ajo që ka qenë në karton, ajo që ka qenë në gips, o djeg, ajo që ka qenë në dru, o djeg, dhe thot, dhe une pas luftës kam trashëguar vetëm 3-4 skulptura të cilat nuk i kanë vy askujt, kanë mbet rrugve, edhe qka është ma jo, une aty kom lanë. Fëqin të kanë 2-3 fëqin nga një skulpturë timen, asë që kom kërku mi e të këthy prapë, asë kur gjithë i mbajnë që aty, dikush ma mirë, dikush ma kesë, nuk ishë. Dhe thot, e kom harru periudhen e paraluftës. Do më thënë, ajo periudhë, thuaj se e, ka shkuar hoqë, sepse nuk ke asgjë nga ajo kohë. E thomë këtë me këtë qajtë, po është një biografi ime, jetës ime, nuk kam. Asë nuk kam shkrimet që ka qenë, asë dorë shkrimet nuk ka qenë, asë plan programet që kemi pas me punu, asë ato dhe thotë për këthimet që kemi bu në atë kohët, landëve tona që kemi dhënë, është shumë të ufëllu nga teoria formës, teoria apsirës, historia artit, historia stileve, gjana që sot për shemë nuk i dija punohë në për shkollat tona profesionale, atyre ndjekë të gjitha, të ka qenë gashme sot të banë një libër, të banë nuk ka farë. Vetëm që në kam betë mendë kështu me bisedu, me diken, edhe kjo para herë që po flasë me ju, se kujt nuk i ka interesu, dhe thotë, që për shembull një punë sa saviçare e një mësimdhënësit në aspektin teorik nuk është, në aspektin metodik e pedagogjik nuk është më, të thotë. Është e rëndë kjo, është e rëndë. Shumë është e rëndë, po unë kur mbeta pa prind moshën 8-vjeçare, dash të më thon bën edhe pa prindin, kur mbeta pa këto bën pa këto, dhe unë as fare jeta vazhdon.